Zotrita Hiri, deklarata e miratuar para 13 vjetëve i ka paraprirë për caktimit të statusit të Kosovës, duke mbështetur projektin e martja tisarit. Si e shihni këtë deklarat nga këndvështrimi sotëm? Është një deklarat dhe një dokument historik nga historia e shtetëbërjes së Kosovës. Parlamenti i Kosovës e miratoi unanimisht këtë dokument në mënyrë që t'i qelë rrugë shpalljes së pavarësisë së Kosovës në harmoni me konventet dhe dokumentet ndërkombëtare. Fatkeqësisht, pakoja martja tisarit, edhe pse ndeti ma gati një vjet në kombet e bashkura, nuk u arrit që të miratohet nga këshili i sigurimit kombet e bashkume, sepse nuk pat harmonizim për këtë qështje, dhe gjithashtu penges ishte mos njohja nga Serbia, e cila me njëherë e refuzoi këtë dokument. Për të mirë, është që presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës, George Bush, në Tiranë me 10 qershor, dhe thonë simbolikisht është dita lidhjes Prizrenit, tha që Kosova duhet jetë e pavarur, sepse mjaft ka prit, dhe qka është mjaft, është mjaft, dhe në vitin 2007. Pas një viti, Kosova me 17 shkurt, 2008 arriti ta shpallë pavarësinë dhe ta pranojnë me njëherë një varg shteteve më të rëndësishme dhe të vënë diplomatike, marrëdhënie diplomatike me shtetin e Kosovës. Ky dokument edhe debati që u zhvillu në kuvend, ku deklaruan gjitha partitë politike parlamentare, e shpreh synimin e popullit që pas luftës së përgjakshme të ketë pavarësinë e vetë, lirinë, sovranitetin. Mirë po, ky dokument për shkak dallimeve në bashkësinë ndërkombëtare, edhe pse ishte, të themi, porositur në një formë prej sekretarit të Kombeve të Bashkuara, që Mati Atisari ta përpiloni këtë dokument dhe të përcakton se cili do tjetë status i jashtëm i Kosovës dhe rujtja e paqes dhe stabilitetit, nuk kaloi në Kombet e Bashkuara. Fakti që nuk kaloi në Kombet e Bashkuara, Kosova dhe sot i detyruat bisedimeve me Serbinë, edhe pse thë që nuk jënë statusore në një formë jënë statusore, sepse kërkon pranimin e Serbisë për Kosovën, në mënyrë që Kosova t'i heqë disa pengesa formale që ta merë komandimin e Këshillit Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe mandej të pranohet në Kombet e Bashkuara nga shumica e vendeve anëtare të asamblesë së përgjithshme. Pra, është një punë e cila ka mbetur në gjysmë sa i përket të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Cilat sipas jush ishin të mira dhe të metat e shtetit të Kosovës për këto 12 vjet, marë parasysh udhëheqjen si në aspektin e brendshëm ashtu edhe në atë të jashtëm? Kosova si çdo shtet tjetër, nuk mund të jetë më i mirë, nuk mund të jetë më i keq, është shprehje vullnetit të qytetarëve të saj. Udhëheqja Kosovës është e votuar, gjithmonë ka qenë legale dhe legjitime. Proceset kanë qenë gjithherë demokratike, me standarda më të ulta ose më të larta. Dhe Kosova ka qenë vendi më i pazhvilluar i Evropës, edhe i rajonit, dhe Kosova fatkeqësisht ka qenë pa lëvizjen e lirë, që unë e konsideroj që është fajtor e politikave të bashkimit e evropian, sepse nuk kanë qenë nxitëse dhe stimuluese, edhe pse kanë pas një mision më të madh në një vend prej luftës së dytë botërore. Kosova nuk është arritur të bëhet organizatë të hynë në Kombet e Bashkuara si shtet me drejta të plota, dhe Kosova nuk e ka rrumbullaksu subjektivitetin e vetë ndërkombëtar, dhe Kosova, edhe pse kanë shku ma shumë se 20 vjetë prej lirisë e saj, ende po detyrohet që të bisedoj me Serbinë. Një lloj suksesioni
i për mendimin tim i panevojshëm në mënyrë që ta rrumbullaksoj shtetësinë e vet. Pra shteti i Kosovës i shpallur pothuajse një vit pas deklaratës së miratuar në kuvent, krijuar mbi planin e Atisorit, i cili në rrethonat e atëhershme u pranua nga shumica shqiptare përpati edhe kundështar, siç është kryeministri aktual, atëherë lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Në fakt, cili është vlerësimi juaj për këtë plan? Plani i Atisorit është një kompromis, është thënë nga gjithë, është një kompromis i dhimbshëm, është një kompromis që e bën edhe në raportet të mbrendshme të Kosovës dhe që Kosovën në një pjesë e bën demokraci jo funksionale, sa i përket ndryshimit kushtetutës dhe marrjes disa vendimeve, në dëshirën e mbrojtjes së komuniteteve në mënyrë që ato të mos mbivotohen ose të majorizohen nga vendimet e shumicës, si e ndonë disa garanci të cilat nuk kanë bajnë vetëm me drejtat e tyre, po kanë bajnë me gjithë shtetin e Kosovës. Albin Kurti ka pasë qëndrimin që e kundërshton këtë, sepse këtë plan të Atisorit, sepse ka konsideru ato që ka dhe nemen që vetëvendosja e popullit e përcakton lirinë dhe pavarësinë e tij, dhe jo bisedat dhe kompromiset në tryeza ndërkombëtare, dhe jo bisedat, po e parafrazoj në formën politike shtetënore, dhe jo bisedat me ish okupatorët e Kosovës. Në këtë rast shtetin e Serbisë, i cili është dashur që t'i vun pasojat për politiken e keqe që ka bërë në Kosovë, ndaj lirisë dhe të drejtave të qytetarve dhe ndaj vullnetit plebiscitar të popullit shqiptar të Kosovës, po edhe të komuniteteve tjera jo serbe. Zotri Tahiri, është pikërisht plani i Atisorit pengesa kryesore për shtetin e Kosovës, mbi cilin Serbia dhe sode kësaj dite e kundërshton pavarësinë? Jo, Serbia nuk e ka pranuar planin e Atisorit. Edhe e ka refuzuar, ashtu si sigur që e kanë refuzuar dhe disa shtete që janë antare të Këshillit të Sigurimit. Pa planin e Atisorit, normalisht që Kosova në këtë agendën ndërkombëtare, sepse është e parapam edhe me rezolutën 2024, që pas një periudhe të përcaktohet fati i Kosovës si vullnet i popullit të saj, pra pa konatisarit, Kosova s'kishte mund me shpall pavarësin, edhe që kjo pavarësi t'ishte pranume ndërkomtarisht. Qëfar duhet të bëj politika Kosovare që t'i kaloj pengesat e diritashme që i bën Serbia dhe aliatet e saj, në mënyrë që Kosova të antarësohet në organizatat të rëndësishme ndërkomtare, si kurse është organizata e kombeve të bashkuara? Po Kosova ka përkrahen e pa rezervë qytetëve të bashkuara të Amerikës, dhe për derisa tash kjo përkrahje, dhe presidenti Rugova ka thënë që kjo përkrahje është e përheshme dhe është miqësi e përheshme, Kosova nuk e rrezikon të ardhmen e saj, të lirisë, edhe të pavarësisë, po edhe të sovranitetit dhe të integritetit. Kosova thjesht po angadalsohet në integrimet euroatlantike, jo që nuk ka vullnet, e jo që s'përplëtson kriteret, por që politikat e shteteve euroatlantike kanë dallime sa i përket Kosovës dhe të armësaj, dhe mos njohja nga 5 vendet e bashkimit evropian është pengesë, dhe gjithashtu Kosova dhe sot po ta dërgon kërkesën në Këshillin e Sigurimit, është shumë e saktë që Kina dhe Rusia nuk do të përkrojnë, a Këshilli i Sigurimit duhet t'i merë me vota unanime vendimet në mënyrë që me shku në asamblejnë e përgjithshme të kombeve të bashkura, ku Kosova dhe tash e ka shumicën dërmuese të vendeve që do t'a përkrojnë.